Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16. Përshëndetje. Në raportimin vjetor në Komisionin e Ligjeve, krye prokurori Ulsian Çela dha statistika lidhur me përgjimet e mjeteve të komunikimit të qytetarëve shqiptar më në 2024. Në shifrat përgjithshme, gjatë vitit 2024 janë ekzekutuar 933 vendime për përgjim të autorizuara nga gjykata në hetimet paraprake dhe 538 autorizime dhe urdhra të prokurorit. Për sa më sipër është mundsuar interceptimi për 2361 pajisje fundore në përdorim të 2159 personave të dyshuar si të përfshirë në vepra penale. Rastet e dhunës në familje ishin në rritje vitin e kaluar. Janë regjistruar 1656 procedime penale me 1238 pandehur ose me rritje 18.62% të procedimeve dhe rritje 14.84% të pandehurve të regjistruar krahasuar me 2023-shin. Te ligjet, krye prokurori Çela vazhdoi me kritikat për hartimin e ndryshimeve në kodin penal. Si ndryshohet? Do bëjmë një kod të ri, nëse unë jam kundër teknikës së përdorur për draftin e kodit penal. Do ndryshojmë gjithë kodin? Pra, ky është qëndrimi si prokurori i përgjithshëm. Pra, futemi në impas. Pse? Sepse ka munguar përcaktimi i drejtë i metodologjisë se si do të bëhej puna, si do ishte puna. Ministri i Drejtësisë Besfort Lamallari pranoi se sistemi i burgjeve është i mbi ngarkuar me të paraburgosur. Lamallari ishte për raportim te Komisioni i Ligjeve, ku tha se burgu duhet parë si zgjidhja e fundit, si dhe kërkoi ndryshime ligjore. Se një nga padrejtësitë më të mëdha që mund t'i ndodhë dikujt është që të shpenzojë kohë në paraburgim, më shumë se sa koha që gjykata vendos pastaj në vendim përfundimtar. Kështu që patjetër kjo duhet adresuar. Burgu duhet shihet si mjeti i fundit kur plotëson dhe kushtet përkatëse të rrezikshmërisë, të rrezikut për t'u larguar etj. Kështu që patjetër kjo kërkon sipari edhe një familiarizim dhe një lëgjësim të gjithë aktorëve përkatës, prokurori gjykat. Në ditën e dytë të forumit të investimeve BE Ballkani Perëndimor në Tiranë, sot kryeministri Edi Rama përsëriti ftesën për të rinjt inovator në inteligjencën artificiale, duke vënë dukje se kanë të hapur derën. Duke krijuar një hapësirë të përbashkët me bërtham Agjencinë e Ekselencës, që ne kemi krijuar para pak kohe dhe të cilën do ta vëmë në dispozicionin tuaj dhe të gjithë inovatorëve. Dhe me këtë sinergji do të mundohemi që çdo njërit nga institucioneve qendrore ti zgjerojmë trurin me inteligjencë artificiale. Kryeministri shtoi. Kemi sfidën të krijojmë një akselerator shumë të fuqishëm në mbështetje të ministres son të inteligjencës artificiale që është vetë inteligjencë artificiale. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Demokratët kërkojnë hetim parlamentar për zgjedhjet e 11 majit. Zyrtarisht i kërkuan kryeparlamentarit Niko Peleshi ngritjen e këtij komisioni. Sipas opozitës, më 11 maj pati një farsë dhe jo zgjedhje. Në dokumentet ndërkombëtare del qartë se zgjedhjet parlamentare u komprometuan rënd për shkak të shkeljeve të rënda e problematikave serioze, sidomos në shitblerje të votës, intimidim të zgjedhësve, sistemin kriminal të patronazhimit, manipulimin e votës së diasporës dhe finalizimin e farsës elektorale në ditët e votimit. Top Albania Radio. Arrestohet në Tiranë Aldo Avdylaj, një pjesëtar të Avdylajt në kërkim pas operacionit të Spakut më 2 tetor. Avdylaj akuzohet si organizator dhe bashkëdrejtuesi i grupit kriminal që ekzekutoi Edmir Bregun në vitin 2021 në Durrës. Mësohet se ai qëndronte i fshehur në një apartament pranë kopshtit zoologjik në kryeqytet. Lajme nga rajoni. Zgjedhjet lokale të 12 tetorit në Kosovë vazhdon numërimi votave. Bashkimi Evropian deklaroi se pret certifikim të shpejtë të rezultateve. Pjesëmarrja në votime ishte më pak se 40% e më 9 nëntor 17 komuna shkojnë në balotazh përfshirë Prishtinë. Në vendoret e fundit lista serbe humbi pjesë të mbështetjes krahasuar me zgjedhjet lokale të 2021-shit. Rënja u ndikua nga shfaqja e kandidatëve të rinj në disa komuna. Presidenti serb Aleksandar Vučić përdor fitoren e listës serbe për të ruajtur ndikimin politik, por edhe për pushtetin e tij në Serbi sipas analistëve. Lajme nga bota. Pas vrasjes së disa palestinezëve në Gaza, Hamasi sulmon Izraelin duke akuzuar se po shkel armëpushimin. Deklaratat vijnë pasi në Sharm el Sheikh të Egjiptit, presidenti amerikan firmosi marrëveshjen e paqes për Gazën, suksesin e tij diplomatik më ambicioz.
Donald Trump nuk është i bindur për zgjidhjen me 2 shtete për u zëtuar të rindërtoj Gazën. Shefi i Shtëpisë së Bardhë shpalli fillimin e fazës së 2 të planit të paqes, ndërkaq kryqi i kuq bëri të ditur se do të duhet kohë për të rikuperuar të gjithë trupat e izraelitëve që gjetën vdekjen gjatë kohës që u mbajtën peng nga Hamasi. Instituti i Ekonomisë Gjermane tha se një numër në rritje i patentave në Gjermani vijnë nga njerëz me rënjë të huaja. Më 2022-shin, 1 në 7 aplikime për patent u paraqit prej tyre, 14%. Në vitin 2000 ishte vetëm 1 në 20. Ndaj referuar ekspertëve, emigrantët janë gjithnjë e më të rëndësishëm për ekonominë gjermane. Presidenti i Madagaskarit Andry Rajoelina konfirmoi se po strehohet në një vend të sigurt pas disa atentateve të dështuara ndaj tij, ndërsa situata politike në vend vjen e tensionuar. Rajoelina hodhi akuza duke deklaruar se një grup ushtarakësh dhe politikanësh planifikojnë ta vrasin e përmendi përpjekjet për grusht shteti. Sport. Pak orë në ndajnë nga dueli miqësor mes Shqipërisë dhe Jordanisë që do të luhet sonte në stadiumin Air Albania në orën 19 dhe do të përcillet live në digital. Një ditë më parë Kuqezin zhvilluan një seancë të plot stërvitore në drejtimin e Silvinius dhe stafi teknik, ndërsa të gjithë lojtarët janë gati për sfidën ndaj Jordanisë. Atmosfera brenda grupit u përshkrua si shumë e mirë dhe pozitive. Parashikimi i motit. Në vijim vend ynë do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike me moto të kthjellët dhe alternime brendësirash të pakta deri në mesatare, temperaturat variojnë nga 5 në 25 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore deri në këtë moment. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Ervin Nikolla. Unë jam Armilda Methasani.